pa e ka ndisët këtë dhëndë. Qa nuk thonë, ju, ju akuzoni, unë thasht tani gazi lësjedhës, si mund të apërdojrë shtin ndaj nënës, ndaj fëmijës, ndaj gruas, për protestën e pronave, si mund të apërdojrë shtin të bregu i lumit apo të, të astiri, mirë këtu, tani më thua nuk kemi marë në bomba dhe granata në Kosova, pasaj thua ka marë dhe i kam quarë. Ma tani qa ma shtrusë shordiner edhe aktorës shordiner jeni bërë ju të gjithë, po ti nuk e fajë, se ti nuk e shtronë dotë pozicionin e ministrit brëndshëm. Në këtu ministrë brëndshëm, krye prokuror, krye polic, krye bashkat, është vetë një njëri që është bërë mjekra një pash, si ali pash të pelena dikur. Edhe talet me këta njerës, edhe flet ati, na derdhët dhe 100 vjetori ati, ben humor, që të gjonin ambasador dhe më radhë. Na del kësë sore, ka që shky, na del ati, po ndjeki i parat tët, po ndjeki parat në pas tët, në fjell, sepse ati ku ka parat, s'ka krim, ati ku ka qefe pëslik, s'ka krim. Pra kësu po bëjnë këta, Edhe e lanë këtë vënd të zhytu në mjerim. Ku e keni pra policinë kriminale? Ku e keni parandalibi? Ku e keni informacionin? Kushës ju jeni berë si zjarë fikse, Ju vini vendin e njëjarjes, pasi e shuar, pasi e shdjegur, zdo ka ngelur iri. Ju vini autorin në, në drejtin të patitur. Ku ka mër shteti e kap me qere? Ku ka të fort me shtetin? Unë jam i fort me shtetin. Ku nga i fort me shtetin? Jeni ju që i lini këtë fort. Jeni ju që ani e pini me këtë fort. Jenë ju që bashkëpunoni për të fituar zgjedh me këtë fort. Jenë ju që keni këtë sistem të korruptuar politikë se nuk doni sistemin si shduhet. Kjo mërë është vërteta. Dhe poplë të shqiptarë po vuhën, po lëngon, po mbajnë me leket e emigrantëve, të vlezëve, motrëve, gjitha me radhë. Nuk kanë siguri kur vinë dhe të regojnë për radha këtu, në erdi një uaj, thëtë zhurtari larta, ndë një aty të imbyllu që të gjonde ambasadori amerikane, të gjonde i soreka që i thoshte ambasadori shoky, se a ja është Po i kapu në KCK-ja ka i Bashkimit Evropian. Ne besojmë te ambasadoria amerikane të jetë drejt si çka dal dhe të thojë realitetin si ç'është dhe të bëj pamundrën për Shqipërinë. Ku e keni ju mor, spakun? Si e futi në rresh spakun mor? E fut në rresh me, me policën. Po populli e po e dëgjonte 2-3 muaj do vi spakun, do vi spakun, do arrestoj kryeministra, do arrestoj ministra, deputet, kryebashqak, zyrtar të lartë se ky është misioni i këtyre. Si e keni katandisur spakun këtu më? Për 15 dit aplikuan për vend e bosh, nuk pati asë që aplikant, nuk duan të vend. Te ofëleja, polisë të thjesht ka aplikant sa duesh, duan të vend. Se këta tani e në ta po i qojnë dosje spaku që mos mërët me këta. Që shky spaku, që shky reformë në më vjen keqë për bashkimin e Europian, më vjen keqë për shtetë bashkuar që kanë investuar. I kapën të gjitha, të gjitha me inspektorat lartë drecësis, me KED, me KLP, ke, këllë gjithë që kanë, të gjitha më i morën. Të gjithë kalonëve ti në kejtë duen qefin. Unë i thashë këke ti, në ata drejtusit të tunë në vetin. Kë kemur që si ka mundësi mërë bashortja një drejtusit policie të, të kalojnë në vetin, drejtojnë e përgjishëm apo, apo drejtorët e tjerë. Që janë dhe pashpi. Po i hanë ju të rindë, i hanë ju të rindë që këta janë pashpi, i hanë ju të rindë që këta drejtus të lartë ngellën pashpi. Ku që ja këto? Po po tjenë ata pashpi e pa po pasuri kë vend zhvillohet më. Po, pa këta, këta vetëm vetë shpifin, vetëm gënjenjën, dërko që krimi e shë rrugve, dërko që oficertën dhe shumikin, e